përshtypjes, sidomos të dy vitet të fundit, shoh që ka shumë shkrimtar të diasporës, mund të themi. Domethënë, vetëm këtë muaj, shtëpia jonë botuese ka botuar 5 libra të 5 personave të zhanreve të ndryshëm. Këta libra të cilët nuk jetojnë në Shqipëri, dy në Amerikë, dy në Irlandë dhe një në Angli. Më bën shumë përshtypje. Si zgjedhin ata verën? Ata zgjedhin verën për arsye sepse në verë ata vinë edhe vetë në pushime dhe duan të jenë më pranë lexuesve, më pranë promovimit të tyre në media. Por më bën përshtypje në përgjithësi që ka një dëshirë shumë të madhe, sidomos nga shkrimtarë të rinj, por dhe të vjetër që kanë qenë gazetar apo publicist apo psikolog në vendin tonë apo tashmë në vendet ku ata jetojnë për të shkruar në Shqip. Biles më drithërojnë disa që më thonë nuk ka rëndësi sa do shitet libri, unë dua t'i jap eksperiencën time më të mirë që kam këtu si psikolog apo psikiatër për bashkëdhjetarët e mi në vendin tim. Më ka bërë shumë përshtypje kjo dukuri në vitet e fundit. Yeah. Pa dyshim që përveç autorëve të cilët afrojnë në redaksin tonë për të botuar libra, ne pa dyshim që kemi dhe libra tanë, qoftë autorëve shqiptarë që jetojnë brenda vendit, qoftë edhe romane të përkthyer. Shtëpia botuese Mediaprint është një fole shumë e ngrohtë dhe shumë e dashur për autorët shqiptarë. Shikoj, ke ardhur me disa libra, janë ato libra vere? Po. Apo është një përzgjedhje jotja? Është një përzgjedhje jo e rastësishme në fakt. Do ta lë pak më njan modestin. Po. Ky është nga librat e mi të dashur. Një nga botimet e rinj të Mediaprintit, Tina Turneri, Udhërrëfyes praktik për një jetë të lumtur. Dhe ky është një nga unë nuk e kam nxjerr përkthimet e tua më të bukura, por ky është një libër që këtu tek përkthimi mban emrin Përktheu Beti Njuma. Është përkthimi im i muajve të fundit ose libri që unë kam përkthyer gjatë këtij viti. Pleadës tënde të librave që ke shqipëruar aq bukur ju shtua edhe ky libër. Tina Turner është një nga këngëtarët e mia dhe padyshim dhe tuaj, besoj më të dashura, dhe patjetër që një emër i tillë meriton të një përkthyese të mirë.